Anijet humanitare shpëtuan bi 700 emigrantë jashtë përgjëve të Libis dhe Maltës vetëm gjatë fundjavez dekleroj sos mediterane. Grupë i ndimes për emigrantët tha se anijet i Ocean Viking kishte kryur 6 operacione në ujrat ndërkomtare që nga shtuna. Në operacionin e fundit, ata kishin shpëtuar 106 njerës në brigjet e Maltës, pasi morën sinjalin për ndim nga grupi Gjermani ndime Sea-Watch. Imbjetuar i më i ri shpëtuar në këto operacion është vetëm tre muesh, shkroj sos mediterane në Twitter, vetëm pakor para kësaj Ocean Viking ju bashkua njëve nga Sea-Watch dhe Rescue Ship, një grup tjetër Gjerman për të shpëtuar rrëth 400 njerës nga një varke madhe prej druri, që ishte duku në bytur në mesdeun qëndror, emigrantët nisen me anien nga Libia dhe Tunizia për të arritur në shtetit e bashkimit e Europian për mes qëndrës se mesdeut kalimi është i rezikshëm dhe anijet e te ngarkuara shpesh për balen me vështirësi. Si pas të dënave të kombeve të bashkuara, 930 emigrant kanë vdekur në mesde i këtë vit. Libia është një prej pikave më të shpeshta të, të nisjes, nërsa pjesa me e madhe emigrantve tentojnë të arrinë në brigjet italiane rrëth 300 km largë.